përshëndetje për ju media e për gjithë familjarët e tranëve për liri këtu në Reçak, po për gjithë familjarët që kanë ra për liri gjitha kohërave. E vërtet që liria ka emër, e ka prekazin, e ka Reçakun, i ka varët edhe i ka vujtjet e dhimbjet e gjitha tyre që më dashut i kanë themel lirish, lavdi e përjetshme. Oh.